Mroj, kur të rritesh një herë, nuk mund të kthehesh më mbrapsht. Kur? Oh, sot. Atëherë djema të nisemi. Po, edhe unë. Jepi futa, vito. Do kthehen prap. Peter? Mirupafshim, Peter. Mirë burra, hiqeni prej këtej. Dhe tani smi, të merremi pak me zotin Peter Pan. Por, kapitan, nuk do të ishte më njerëzore t'ja prishtin gurmazin? Po, ashtu është zoti Smi. Por unë kam dhënë fjalën të mos e prek as me gisht, as me ganxh zotin Peter Pan. Dhe kapiten Gremçi e mban gjithmonë fjalën. Të gjithë se bashkë kusar, pirat që t'jeti dhe marë, e nuk ka jo bujo pëlmi dhe mos do që të jetë si ne. Me të famë shmin Gremç në krye. Krokodili, afro, kapitan! Mio fett speciale kam unë sot tani për jalhem. Se kush në skruan pa vonuar, një tatuazh titan, me mua je I siguruar, e janë I prap të gjithë tani. Ose në det do përfundoni, me thoni prasidoni, me thoni prasidoni. Jaho, kjo jetë pra do të shijoj, kjo jetë pra do të shijoj, a e kësim për të gjithok, para me ta zurana plak. Pra e ja ty shpejtoj, e Gremçin e mi shënoj. Djema! Nuk ju vjen turp nga vetja? Por kapiten Gremçi kam ngul kaq shumë muendi sa... Ai tha që do të përfundoj në det kus nuk pranon. Kjo nuk do të ndodh. Peter Pani do na shpëtoj. Do I shpëtoj Peter Pani, Smi. Peter Pani të... Kapitan, gjove! Ju kërkoj ndjesë e dashur. Por kam frikë se ke kuptuar shakan. E di, ne I lam një dhuratë të vogël Peterit. Një dhuratë në surprizë paka shumë. Më duket sikur e kam parasyve mikun ton në këtë qast. Duke lexuar shënimin e lënë në dedikim. Për Peterin, me dashuri nga Wendy, mos e hap para orës 6 fiks. Kush e di çfarë ka këtu brenda? Nëse mund të shite brenda saj pakoje, do të gjende një dhuratë shumë të bukur. Pra, kur ora tjetë paka shumë kaq. Peter Pani do të zhduket nga ishulli imagjinar për gjithmonë. Koha po